Mas këti grimi fantastik që ja kemi bo një tjetrit, është koha për me ullo. Po, qysh këna mu ullo? Shpjegona, refet? A dhe një këtë luaj? A ju karon e erë ju? Unë e të mduj. Ti se... A ma së mikrofon dhe shpak. E të malaj për kronë me këtë tona. Zhollat i kom jek, se zhollat s'ka nevojnë këtë luaj. Pika letra me e madhe, krali, qika, rentane. Dëmë thonë, nëse mu më shëllon letra me e madhe, apo jo? Nëse mu më shëllon letra me e madhe, atër fitoj dhe t'i hup, t'lagu në t'i. T'lagu me uj. Nëse mu më shëllon letra me e madhe? Gant mu më shëllon letra me e madhe. A shkojmë, nuk i dhjetë. A shkojmë? Që të gjarësit. Pse mërë? Hajde. Tre. Dë. Ne. Gullja Hajt, hajt, dhjom se kime, dhjumi ka fajt. Kej, kemi afshu i grimin, a, që ka hjek më bërë. A, shkojnë dhe ka njërë? Hajt, shkojnë. Për ka njërë se këna afshu. Wow. E, uj, kush i ka mush do gota ka të shumë. Po, mandrë. Skop se qohet më kënë kom. Hajde edhe ka një. Ote, o të të bukur. A të gjo a gishtë shqipën kësa njërë të ty. Jo, se onë e mërë muajnë në kina. Po po më bërë, më shqipë të shpa. Një mdojtë që ka qëllo, se më më shqipë të kujë. Bon. A ke morë shampën? Mirës. Hajde edhe një. Mirës. Edhe një, edhe një. Edhe një, edhe një. Edhe një, edhe një. Bravo. Bravo. Kufar gotë e kështë posa ujë, na? Vesh. Pik, pik. Vesh, kujte e që atë ka ljë, që atë ka bo. Vesh, jam ke bo, bre, vesh, një e kështë, që jam ke bo. Ama shumë bukër. Hajtë, okej, unë e kom shumë. Mustani, Mustani. Mustani, na? Uff, që pa shosë. Uff, në asëm, edhe një. Normal, tre, dë, një. Shqipe? E pes. Bravo. Ja më zëngë. Vesh pëtyrë, atë shumë jashë. Gjime më së matë. Më të frishme se që atë gëmbo. Jo, shumë pëtyrë. Okej, fell. Juj. Ama shumë isë në e këtë jetë. Shumë isë në e këtë jetë. Pika është ndeshë një jetë, normal. Jo, pika e mojë e mojë e mojë. Shika. Këtë jetë ka kamera edhe. Shri feshë. Jo, më që ashtë e Ska do shampon. Po që asë. Hajte edhe një. O, që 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 që. O, barazem. Për me njerë. Barazem. Barazem, jo, jo, jo. Jo, barazem. Jo, edhe njerë. Jo, jo, luftë e njerë. Po, hajte. Tre. Po, hajte. Tre. Po, hajte. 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 Po, h